Unë besoj që nga këtë debat u kuptu që masët politike ndaj ekonomisë nuk i sjellin politikës përfitime politike. Dhe nëse nga kjo ka kuptu që... Ju po e thëni që kanë qenë krejt, ka qenë masë për përfitime besoj, politike? Po, këtë masë ka qenë për përfitime politike, duke dosh me të tëru se bëjnë që të pranojnë politike, të pranojnë shtepsi, të pranojnë në stëtë që me tjerë. Po janë mekanizma që përdorën, zoti Kilmendi, janë mekanizma që përdorën, nëse i kënë dorë. Që qeveria, e qenë se ka kuptu, në të zhenë ekonominë që të shkonë binonët vetë, tëpse ekonomia qenë rrugën pozitive, të zavendësimit më smirit të prodhimeve të përduara në shtetet jomike. Dërsa politika, institucionet politike të shkojnë rrugës së vetë politike në frenimin ndërkombëtar të politikave të Kosovës. E bashkëpunimi ekonomik është vetëm një ambasador i zhvillimit edhe lidhjeve ekonomike me shtete. Do të cek i pak edhe për ju edhe për qytetarët e vendit. E Kosova ka të vendos të gonë për prodhimet e prodhuara në shtetet e bashkuara të Amerikës 10%. Me të cilin, mund të bëj me një vendim shumë atë letë e të heqë këtë të gonë 10% e prodhimet e prodhuara në Amerikë në mënyrë që ne aparistët të shtojmë bashkëpunimin në shtetet e bashkuara Amerikës drejt për drejt, dërsa për Serbin ka vendos pa të përqeftën 0%. Dhe të thotë që një produkt i prodhuar në të këmiqet Amerikan është 10% të dalë ma shtajtë se sa për këmiqet sërë. Përdaj që vehin eftoj nga kjo të komptun gjithë një në të gjitha takimet dhe të bëj hapin e parë të një anëshë duke hequr dogonën e prodhimit të prodhuara në shtetën e bashkuarat Amerikës, që të na shtojnë edhe mundësin, të shkëmbimit të tonë dhe të lidhjes ekonomike dhe ndërtimit të lidhjeve treja politiko-ekonomike të pastojnë qeveria të ketë mandjet shkuarjen në shtetët e bashkuarat Amerikës, për aksyse se apristet jonë si koruka në spaltuar që ndërdoj lidhjet të shpejta me bizniset dhe politika në Amerikone. Zotë Gjelmendi, a do të importoni produkte nga Serbia? Po, dakord, që e shtrova si pyetje, po, absolutisht. Nëse ka mundësime, shalup se këtë qështë të ka duar për parë, kur ka qenë vetë në funksionet. Po e pyetje, bëzhari, a mund të përgjigjësh pyetje se a do të importoni nga Serbia? Do të të importoni nga Serbia, zotë Gjelmendi? Të qitha vendimet që sjellë qeveria duhet të respektohen. Bëzhari, jo, ka pas atë mundësin e të qëtë me shtetë bashkuat, me prodhimet me shtetë bashkuat të Amerikës. Më gjatë që të digjaj, zotë i këllmeni. Ka pasur mundësin që edhe kërka qenë vetë në cilësin e qeveritarit me shty për para, pëse nuk ka bë. Po, këtë qështja në Toksës Amerikanë. Zotë i pyra, ta sërej këllmeni. Nëse i mërni, dhe të të tërgoj diqka, nëse i mërni transkriptet nga dhe të qeverisë Republikës Kosovës,